663 maturantë të zyrës vendore të arsimit para universitar në Pogradeci janë nështruar provimit të partë të maturës shtetërore atë të gjuhës së huaj. Procesi provimit ka nisur normalisht në orën 10 të mëngjesit të së hënës, duke përfunduar në orën 12:30. Burime pranë zyrës vendore arsimore në Pogradec bëjnë me dije se procesi ka vijuar normalisht dhe nuk ka pasur problematika sa i përket zhvillimit të provimit. Për maturantët, testi ka qenë një niveli mbi mesatar, çka ka sjell vështirësi gjatë plotësimit të tij. Provimi radhës i maturës shtetërore ai i gjuhës shqipe do të zhvillohet në datën 10 qershor.